Besimtarët ortodoks janë bërë pjesë e kremtimit të premtes e zezë, një ritual fetar që mbahet në prag të festës së Pashkës. Besimtarët kryen një ceremoni shëtitje të epitafit të Krishtit, pasi kjo ditë simbolizon vdekjen e shpëtimtarit, një ditë kreshme dhe lutje e besimtarëve për kryqëzimin që u bë Jezu Krishtit. Në Korçë, rrugëtimi i epitafit ka filluar me grumbullimin e besimtarëve ortodoks të pesë kishave në sheshin përballë katedrales Ringjallja e Krishtit. Më pas besimtarët, por edhe shumë qytetarë kanë lëvizur përgjatë pedonales dhe bulevardeve Fanoli e Republika në 14 ndalesa të mundimeve të Jezu Krishtit. Në thirr epitafi përshkroi rrugën nga kisha e Shën Gjergjit në disa rrugë kryesore dhe në qendër të qytetit, për të kthyer më pas në kishe për të pritur atje besimtarët natën e Pashkëve, që sjell gëzimin e ringjalljes së Jezusit. Në Durrës, qindra besimtarë ortodoksë u mblodhën në katedralen e Apostull Pavlit dhe Shënastit për të marrë pjesë në ceremoninë e udhës së kryqit, e njohur ndryshe si lëvizje e epitafit të Krishtit. Mes besimtarëve gjatë riteve fetare ishin të pranishëm edhe kryetarja e bashkisë Emilian Asako dhe prefekti i qarkut Emilian Jani. Në Vlorë, rrugëtimi i epitafit ka nisur me grumbullimin e besimtarëve ortodoks pranë kishës së Shën Theodorit. Besimtarët kanë lëvizur përgjatë një rrugë dytësore për të kthyer më pas sërish në kishën ortodokse. Rrugëtimi i besimtarëve në të gjitha qytetet është shoqëruar në tingujt liturgjik të bandës frymore të qyteteve. E premtja e madhe e Pashkëve është ditë lutje dhe heshtje, ditë e mundimeve dhe kryqëzimit të Jezu Krishtit, aktit më të lartë të dashurisë, e më pas që pasohet me ringjalljen e Tij.